Numri ushtarëve rusë të vrarë në luftën e Ukrainës ka përceu 50,000. Këtë herë mund thuhet se bëhet fjalë për një shifër të besueshme, pasi deri më tani verifikimi i numrit të viktimave nga të dyja palët ka qenë tepër i vështirë. Media britanike BBC tha se ka bërë të parin bilanc të viktimave në radhët e rusëve, i mbështetur në përllogaritje të besueshme. Sipas BBC-s, ky vit ishte edhe më i përgjakshëm, pasi ranë 25% më shumë ushtarë rusë krahasuar me vitin e kaluar. Në 12 muajt e fundit janë vrarë mbi 27,300 ushtarë rusë. BBC tha se verifikimet i ka bërë në bashkëpunim me një grup gazetarësh të pavarur të quajtur Media Zona, të cilët kanë verifikuar emrat e ushtarëve të rënë në vendet ku janë varrosur. Shifra e BBC-s është 8 herë më lartë se numri i viktimave që zyrtarët rusë dhanë në shtator të 2022-shit. Në shkurt, presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky foli për 31,000 ushtarë ukrainas të vrarë prej nisjes së luftës. Moska dhe Kievi kanë qenë tepër hermetik në dhënien e informacioneve, për të mos ulur moralin e trupave të tyre, por edhe për të mos treguar dobësi përballë armikut, duke u lënë kështu vend spekulimeve.